بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. سوند إن شاء الله دو تعمل تيم رث një fjale cilën ne e dëgjojmë shpesh gjatë ditës edhe natës edhe në përsëritet për çdo ditë. Do të thonë ne e dëgjojmë spaku 15 herë prej muezinit, përse në ato vende ku thirret edhe ezani i parë para sabahit e dëgjojmë 17 herë, po aq sa është edhe numri i rekateve farz që i falim gjatë ditës. Kjo fjallë është fjallë e cilën e thotë muezini hayal el felah, e janë në shpëtim. Po kjo është një fjallë që për vetë faktin që e dëgjojmë, ose Allah subhanahu teala ka ligjësu që ne me dëgju shpesh gjatë ditës edhe natës, kjo të regon ose na bën me qartë rëndësin e kësaj kërkese, rëndësin e këti qëllimi dhe këti synimi, propozitën edhe vendin e madhë ose të rëndësishëm që e zënë këtë qëllim për shpëtimi. Për al-felah, shpëtimi është një synim i lartë apo një qëllim madhor që çdo musliman dhe muslimane ka për obligim t'i kushtojë rëndësi të veçantë. Po çdo musliman dhe muslimane ka për obligim që gjatë jetës tina në këtë botë ta bëjë synim ose qëllim parsor tina, po që dëshira tina kryesore tjetë të arrijë shpëtimin, po tjetë prej grupit Allahu subhanahu teala, cilët janë të shpëtuar, por që shpëtojnë ose pe i të shpëtuarve në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra kjo fjalë për atë person ose atë njeri që Allahu subhanahu teala i ka dhënë sukses edhe ka inspiru me kuptu realitetin e saj, kjo fjalë len ose ka ndikim madh në zemrën e tij, edhe në nefsin, po në shpirtin e tij. Për atë i cili e dëgjon edhe kupton realitetin e saj, edhe pasaj mundohet, pra lufton nefsin e tij që të arrijë shpëtimin. Prandaj dietarët Allahu i mëshiroft kanë thënë se fjala felah në gjuhën arabe është fjala më përmbledhëse. Pra nuk ka ndonjë fjalë e cila ka përmbledh hajrin, mirësin, më shumë se sa kjo fjallë. Madje disa djetarë ka thonë nuk është në dëgju, në gjuhën arabe, ndo një fjallë e cila ka përmbledhë dhe ka përshit gjitha mirësit, krejt hajrin, e kësoj botë dhe botës tjetër se sa kjo fjallë madhore. Pra daj ne sa në të ishalla, do të flasëm rrë kësoj teme, dhe do të jetojnë disa qaste, duke shpjegu edhe sëqaru, do thotë rëndësin e këti synimi dhe këti qëllimi për muslimanin dhe për besimtarin. Pra do të asharojmë qëka është shpëtimi, pozitën e ti të madhe të rëndësishme, edhe shkaqet apo rrugët për mes cilave ne arrim shpëtimin. Pra do t'i përmenim ato gjëra, apo të qështje, për mes cilave arrijet shpëtimi, pa dhe nanën e kundërt, ato gjëra apo qështje cilat na pengojnë. Pra bën penges edhe bën pa ndales që ne mos të jemi prej të shpëtuarve, po mos të jemi prej atyre që arrim shpëtimi. Pra ndaj sa të inshallah do të flasim për shpëtimi dhe për të shpëtuarit. Pra ndaj edhe tema kësoj e këti dersi është hayal el felah, pra eja në shpëtim. E këtë ders, po është një pjedesëve që e ka moj djetari njohër, Abdurrazak el Bedr, Allah e rujt, dhe për mes soj fjale, ose temës të libri, ne do të fim pra në tematikën e shpëtimit dhe përmbajtjen që ka fjala felah. Pa qysh thamë është një fjalë që na përsëritet vazhdimisht gjatë ditës dhe natës, e dëgjojmë pra hynë në veshët tonë, edhe do thot e dëgjojmë pra për çdo ezan ose çdo ikamet. Pa sa herë që muezini na thret neve në namaz, më një herë pasaj e bashkan gjithë thirrën për në shpëtim. Prandaj nëse ne mendojmë thellësisht rrëth fjallëve të ezanit, e shohim që, edhe t'i kameti gjithashtu, e shohim se, si që dim, pra gjithë ezani, edhe i kameti fillojnë me tekbir, po me madhrim të Allahës, pastaj vazhdojnë me tehlil,
po me njësim të Allah s.w.t. duke të regu një shmërin e Allah s.w.t. po në gjajshëm edhe përmbyllën, pro azan edhe i kamiti. E në mes këtyre, pro fillimet edhe përmbyllës, është thirja për namaz edhe thirja për në shpëtim. Andaj, të thotë, kur muazinën a thërët për namaz, atër kjo është thirja që ne me punu, që ne me vepru, që ne me ishtu i badetet edhe adhurime tonë. Kurse kur na thot për në shpëtim, atër kjo është thirrje që ne me marr shpërblimin edhe sevapin e kësaj pune, e këtij veprimi. Po me lejen Allah subhanahu teala me arrit premtimin madhor që Allah subhanahu teala ja ka premtuar robërve të tij, po besimtarëve në këtë botë dhe në botën tjetër. Kështu që nëse ne ndalem edhe meditojmë rreth librit të Allah subhanahu teala kur ne e lexojmë, pra Kur'anin, librin e Allah subhanahu teala, e shohim se fjala shpëtim, pra felah, ose el muflihin, të shpëtuar, të shpëtuarit, apo ka shpëtuar, e kështu me radhë, kjo fjallë përsëritet shumë herë në Kur'an. Kë kjo në bën neve të qartë, dhe thotë rëndësi në shpëtimit. Pra bën neve, në bën të qartë se qëfar pozitët të lartë, edhe të rëndësishme kanë ata cilët janë të shpëtuar të Allah subhanahu teala. Se që këta janë, do thot njerëzit ose krijesat e veçanta të Allahut subhanahu teala. Këta janë dashurit e tij, ata që kanë shpëtuar. Këta janë ata cilët, do thot, janë qëndrojnë afër Allahut subhanahu teala, janë të afërmit, po që qëndrojnë afër në pozita të larta, afër Allahut subhanahu teala. Kështu që muslimani kur e lexon me librin e Allahut subhanahu teala, e shë edhe gjenë aty që Allahu subhanahu teala i përmend, cilat janë cilësit tiparet edhe veprat të shpëtuarve. Në anën tjetër, do thotë gjenë ajete, ku përmenden ato gjëra po çështje cilat bëhen penges, pra ose si rezultat pashmangshëm e sjellin që nëse njeriu i punon ato ose i vepron, do të jetë i prijuar prej shpëtimit. Ai që i punon ato gjëra ose ato vepra, nuk do të jetë prej të shpëtuarve, do të jetë prej të humbërve. Prandaj, besimtari duhet, pra, që si çështje ti parsore, që kur të lezon këto ajetet, ndahet edhe do thot persiat mbi këto ajete. Mendoj thellë dhe të meditoj mënyrë që ta kuptoj pra këtë synim ose qëllim të lartë që Allah subhanahu teala ka vendosë për të si besimtar ose musliman. Pastaj ta luftoj apo nefsin e tij të mundohet që qysh në jetën e kësaj bote të jetë prej të shpëtuarve. Po mos jetë prej atyre që kanë humbur, mos jetë prej atyre që do të zhgënjehen dhe prej atyre që janë të falimentuar. Pa, shpëtimi arrihet përmes disa çështjeve, gjërave, shkaqeve, rrugëve, mjeteve që besimtari duhet t'i veproj duke sakrifikuar veten e tij. Po duhet shumë të sakrifikoj për vetes tij, duke i vepruar këto gjëra që t'jetë për të shpëtuar. Po duhet ta luftoj edhe të mundohet shumë që tjetë për i të shëtura. Dhe për i më të rëndësishmeve, që vlenë këtu të përmendit, është që besimtarit do të ketë dije. Do të ketë dituri, njohuri, rrëth shpëtimit. Pra, qka është shpëtimi? Ta di rëndësin e ti, edhe që është thamë vendin e rëndësishmë apo pozitën e lartë që ka shpëtimi. Pra, dhe që shpëtimi tjetë vërtet qëllimi ti parësorë në këtë jetë. Po shpëtimi tjetë qëllimi ti parsor, po tjetë prej të shpëtuara, pastaj të mundohet, ta jep mundin e ti, maksimumin e ti, po gjitha ato që në mundësin e ti në me arritë këtë shpëtim. Pro mës tjetë shpëtimi thjesht shpresat kota apo dëshira. Nga se shpresat edhe dëshirat nuk në sjelën kurfa rezultate. Po ato mbesin ashtu si qenë. Po si dëshira të që kalonjë do të të. Pra ndaj Allah subhanahu wa taala, në surën Nisa në jetën 23, lejse bi emanijikum, wala emanijin ehlil kitab. Shpërblimi apo ndëshkime në botën tjetër nuk është si pas dëshirave të juja, as si pas dëshirave të thtarët të librit. Me i amelsu anë ju gjëzebihi. Kush bën pun të këshia, do të dëshkohet për këto të Allah subhanahu wa taala. Kër i kthehemi, për shembull, Kur'ani, gjithashtu librit Allah subhanahu wa taala, surës Ali Imran, në fund surës, pa në jetën e 200, Allahu subhanahu wa taala kur ju drejtohet robërit të besimtar thot: "Ja ju helledhina amenu, isbiru, wasabiru, warabitu, wattakullaha la'allakum tuflihun." Oje që keni besuar,
të regohoni të durushëm, pra duroni, edhe nëziteni një tjetërin për durim, edhe qëndroni të fort në rrugën e Allah s.w.t. Pra qëndroni të fort, palo haqëm, në ruajtje në kufive të Allah s.w.t. Edhe keni frikë Allah s.w.t. edhe përmbyll ajetin që të shpëtoni. Pra Allah s.w.t. këtu po na sqaron se shpëtimi për me arrit pa tjetër do të kemë sabrë, pa tjetër do të sakrifikojmë shumë. Kjepim shumë për vetës tonë, të regohemi të durushëm, të nëzisim vetën dhe tjertë për durim, edhe për murabëta, pra që me qëndru të fort në rrugën e Allah s.w.t. Të palju haqëm, pra mirujt kufit e Allah s.w.t. Pra qëllimi kësaj është që ne do të kufizojmë vetën tonë, pra do të detyrojmë edhe të frenojmë, pra mos të lejojmë nesën vetën tonë që po me lëvizë e lirë ashtu si shdëshironim. Pa të dërdojt pra të luftojmë këtë nefës, edhe të punojmë duke frenu nesin me frajt e shëriatin, me frajt e fejst të Allah s.w.t. Pa të dërdojmë edhe të lidhëm e litartë e fejst të Allah s.w.t. Kështu dhe t'jemi prej të shpëtuarë, kështu dhe t'jemi prej dashurë e mishve të Allah s.w.t. Pe atyre që janë e lëmukarribun pra afer Allah s.w.t. Pe të afer me të Allah s.w.t. Pandaj Allah s.w.t. në shumë ajete në tregon se do thotë shpëtuarat janë ata që letë e bojnë të zkije, e pastrojnë nefsën e tyre. Për shamë në surën e shems në jetin e nënë thotë, kad efleha men zekkaha, veç se ka shpëtuar a i sili, e pastrojnë nefsën e ti. Po ashtu në surën Ala, në jetin e 14, Allah thotë, kad efleha men të zekka, veç se ka shpëtuar a i sili është pastruar. Pra, Allah përna të regon që shpëtimi pa tjetër për mu arrit duhet të pastrojnë, të abojmë të zkije nefsin, shpirtin tonë. Pra nuk në lejohat që ne me lanë nefsin, dhe praj si që dëshiron ajo, nefsin, dhe në shpirtin tonë. Pa tjetër duhet të abojmë të zkije, të pastrojmë njërë që t'jem të shpëtuar. Kështu arrihet e realizohat shpëtimi. Qka do thot me bot të zkije nefsin? Do thot me pastru dhe me dlirë ato pej tipare dhe pej cilësive të këshia, do në pej veprave të shëmtuara, prej atributeve nënçmuara. Do thotë gjëra që nuk i takojnë nefsit besimtarit, nuk i takon nefsit besimtarit të ketë këto gjëra ose të përshkruhet dhe cilësohet me këto gjëra. Mirë, po do të apastrojmë, kur themi që do të apastrojmë nefsin, po të adlirim, të abojmë të zkije, atër kjo nën kupton që ti do të me dhonë shumë mund të matë për me pastru nefsin tënë, ka se nefsin nuk është letë pastrojt. Pa Allah subhanahu taala nefsën tonë ka bërë miktonin. Inna an-nafsa la'amaratun bisufat Allah. Vërtet nefsi është i prirur edhe urdhon shumë njeriu në botë këshia. Atë në luftë me nefsën tonë. Për me pasu ato do të mundi madh. Luftë madhe do thotë. Betejë mas betejë derisa ta mposhtosh edhe të arrish me pastru ato. Po në këtë mënyrë po nefsi pastrohet, përmirësohet edhe vendoset në rrugën e drejtë, pastaj do thotë e urdhon njeriu për punë të mira. Allah subhanahu wa ta'ala na ka premtu që nëse ne e luftojmë nefsin ton edhe mundohemi, Allah subhanahu wa ta'ala do të na ndihmon dhe do të na udhëzon. Pra në surën Ankebut në jetën 69 Allah thotë walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Ata që luftojnë, pra mundohen për çështjen ton, ne gjithsesi do t'i udhëzojmë në rrugën tonë. Pra premtojmë prej Allah subhanahu wa ta'ala. Mirpo pe te kërkohet të thonë që kjo lufta, që kjo mundi që do të me dhonë, sakrifica. Wa inna Allahe me al muhsinin, thotë dhe vërtet, Allah subhanahu wa taala është me vepër mirët. Allah subhanahu wa taala është me vepër mirët. Pra kjo, përmes kësoj të zkijen, pasrimit nefsit, ne pe arrim shpëtimin me lejen Allah subhanahu wa taala. Që është po na premton Allah. Mirë po, pasrimi shpirtit pa tjetër do të paraprihet me dije shëriatike, me dije fetare. Po dituria e fes është aja e cila e zgjan zemrën tonë prej shkujdesis. Dituria e fes është aja e cila do thot e zgjan zemrën tonë prej dremitjes. Këtë mënyrë, po përmes soj diturie ti kime pas dritë, me cilën do të ndryqosh rrugën tonë dhe do të ndryqosh shtegun tonë në cilën të ecë. Për këtë arsye dietarët thonë që pa tjetër për me arrit shpëtimin, njëri e do të medit me pozituri për me cilave gjëra arrihet shpëtimi, fitimi. Po cilat janë ato gjëra, ose cilat është ajo rrugë që njëri e do të ndjek
për me arrit shpëtim, do të me pos dije, do të me pos një uri fetare, për me ka prej të fituarve. E pastaj, pasi që njeri u ka, do të thotë, pajisit me dije, atër që është thamë, do të me dhonë mundin e ti, do të me dhonë, do të thotë, sakrificën e ti, që me ndje këtë rrugë, do me shkun kësaj rrugë, edhe me rujt, do të thotë, kufit, me rujt këtë rrugë dhe me rujt kufit, cilët i ka vendosë Allah subhanahu teala për to. E për gjërave më madhore, cilët në ndihmojnë neve, ose nefsën tonë, do të thotë, i ngritën lartë ambicjet tona, që të jemi prej të shpëtuarve, po për faktore që i nxisin ose i ngrisin lartë ambicjet e nefsit tonë, që ta synoj shpëtimin, është që ne vazhdimisht t'ja kujtojmë vetes tonë që një ditë do të qëndrojmë para Allahut subhanahu teala. Një ditë do të dalim dhe do të qëndrojmë para Allahut subhanahu teala, pra në ditën e kiametit. Edhe veprat tona, gjitha veprat tona që kemi vepru, atë ditë do të llogariten. Pra Allahu subhanahu teala do t'i peshojë ato vepra. Edhe njeriu nuk do të jetë prej të shpëtuarve atë ditë, përveç nëse veprat e tij të mira, edhe adhurimet e pastërta me cilat është afruar Allahu subhanahu teala peshojnë më rënd se sa veprat e këqija. Nuk ka shpëtim tjetër. Prandaj Allahu subhanahu teala thot në surën Mu'minun ajetin 22 dhe 23, "Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun." Ati që i peshojnë më rënd veprat e mira, ose atyre që i peshojnë më rënd veprat e mira, ata do të jenë të shpëtuarit. Nuk ka shpëtim tjetër. Kërsa atyre që i vinë lehtë, wa men khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusuhum. Atyre që i vinë lehtë peshorët e veprat e mira, thotë këta do të jenë, ose janë prej atyre që kanë humbur veten e tyre, pra kanë shkatruar veten e tyre. Për këtë arsye, robi do të provazhdimisht ja kujtoj vetes tina takimin me Allah subhanahu teala. Edhe ai që ai do të qëndroj para Allah subhanahu teala në ditën e kiamet, edhe peshimi i veprave tina ose llogaritja e veprave dhe peshimit do të jetë me peshorën më precize. Po peshimi do të jetë shumë i sakt preciz, saqë edhe veprat më të vogla që kanë peshu sa grimsa do të isha atë ditë ose do të peshohen atë ditë. Allah subhanahu teala siç e dim, pra në surën Zelzele thot feme ja'mel mithqale dharratin khajra jara. Ai që e bën mirë, khajrë, sa një grimës, ka me po atë ditë. Mirë po, vë me ja'mel mithqale dharratin sharra jara. Mirë po, dhe nëse e bën të këqia, sa një grimës, ka me po atë ditë. Asë nuk do të humbë. Po çdo gjë do të peshohet. Edhe të mirat e të këqia që kanë peshu shumë pak, sa grimësa. Pasi që robit ja kujtoj vetës këtë qëndrim para Allahu subhanahu teala, zbashme me kësaj me kët ose duke ja bashkangjitur kësaj, duhet me ja kujtu vetes edhe nimetet, mirësitë edhe dhuntitë shumta që Allahu subhanahu teala ka begatuar me to. Po mirësitë edhe dhuntitë të vazhdueshme. Një pasheshme që i vijnë prej Allahu subhanahu teala, cilat nuk mund numërohen, nuk mund të llogariten. Po mirësi, begati, dhunti në nefsin, veten e tij, në shëndetin e tij, pasurinë e tij, në fëmijët, mjetën udhëtus, shtëpin ku jeton. E kështu më radhë për mirësive dhe nimeteve shumë të Allahut subhanahu teala. Pra robi do të ndalet dhe të meditoj çdo ditë rreth kësaj. Për këto nimete, për këto mirësi të shumta që Allah vazhdimisht t'i jep. Po nëse ti ndalesh dhe mendon rreth tyne, po mediton, atëherë nuk ka mësi kur ti shë gjithë këto të mira që po të vinë prej Allahut subhanahu teala. Një mas një, po vazhdimisht, pa ndërprerë. Ata nuk ka mësi që robi me kalu një jetë duke qeni humbur, duke humbur dhe duke qeni falimentuar. Pra duke mos punuar dhe duke mos u kthyer te ai i cili ja ka dhuru këto të mira dhe këto mirësi. Ja ka dhonë këto të mira, ka bagatu me këto nimete. Prandaj e shohim për shembull prej këshillës që ja ka dhonë Hudi alayhis salam popullit tina, kër e ka thirr për te Allahu subhanahu wa taala, ka thonë, qysh ka në surën Araf në jetën 69, fëdhkuru ala Allahi, leallekum të flihun. Kujtoni vazhdimisht nimetet, mirësit e Allahot, në mënyrë që të shpëtoni. Kase kënjeria kujton vetës këtë mira, këto dhunti, këto begati, të mirësi që kanë orë prej Allah, subhanallah, kjo e ndihman njerion që tjetë prej të shpëtur. Fa ndihman njerion që tjetë prej atyre cilët e kanë arrit shpëtimin. Kase
Do thot kur ti mediton ose mendon thellësisht për këtyre mirësive nimeteve, atër arrin në përfundim që Allahu subhanahu wa taala ti ka dhënë këto të mira që ti jesh rob adhurues i Allahut subhanahu wa taala. Pa Allah po të ndihmon me këto gjëra. Po ti jep këto nimete, këto dhunti. Që ti të adhurosh Allahun subhanahu wa taala, ti jesh i bindur te ai, ti zbatosh urdhat e tij. Ta ndjekësh, do thot fenë Allahu subhanahu wa taala. Po ti jesh i përulur dhe i nënshtruar ndaj e tij, i cili ti ka dhënë gjithë këto të mira, ti ka dhënë gjithë këto dhunti, të ka bellatuar me këto mirësi. Po ashtu biçera të tjera që na ndihmojnë në kompjë së shpëtuara është dhikri, do të përmendje Allah subhanahu wa taala, sa më shumë e përmend Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala në surën Anfal në ajetin 45 thotë: "Fadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." Përmendeni kujtajen e Allah subhanahu wa taala shpesh në mënyrë që të shpëtoni, pra që të jeni prej të shpëtuar. Po dhikri shumë, përmendja shumë të Allah subhanahu wa taala ndihmon njeriu që me arrit shpëtimin dhe të jetë prej të shpëtuarve. Pa tjetë prej atyre që e përmenin shumë Allahun subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala për ata që e përmenin shumë Allahun prej burrave dhe prej grave, që shkon në jetën tjetër thotë ka përgatitur për ta falje dhe shpërblim të madh. Nëse ne prap themi, po i kthehemi ajeteve të Allahu subhanahu wa taala, të cilat flasin për shpëtimin dhe për të shpëtuarit, ata që janë të shpëtuar, e shohim se aty përmenet një gjë që nuk do të jemi të shkujtesur apo pa vëmendshëm ndaj saj. Ajo është se Allahu subhanahu taala kur e përmend shpëtimin në këto ajete, gjithmonë krahas shpëtimit i përmend edhe cilësitë apo veprat e të shpëtuar. Po krahas shpëtimit i përmend edhe cilësitë, tiparet edhe veprat e atyre që janë të shpëtuar. Prandaj Allahu subhanahu taala këtu po don me na tërheqë vërtetën se ti nuk mund të arrish shpëtimin përveç se nëse i vepran ato punë, ato vepra ose ato cilësi që ju përmend ato ajete. Prandaj prapë themi që muslimani kur t'i lexon këto ajete duhet ndalet, të meditojë rreth tyre, edhe do thot të mundohet të jetë prej atyre që pajiset apo stoliset me këto cilësi. Po ato sidomos ato ajete ku përmend ku thot Allahu ulaike hum muflihun, këta janë të shpëtuarit. La'allakum tuflihun, në mënyrë që të shpëtoni. Apo ato ajete të cilat fillojnë kad eflaha, kanë shpëtuar ata, edhe pastaj Allah subhanahu taala i përmend cilësitë e tyre. Po ndalo edhe medito. Cilat janë këto cilësi? Cilat janë këto tipare? Cilat janë këto punë? Po mendo thellësisht, do në detaj deri në hollësirat më të vogla që cilat janë ato cilësi që Allah subhanahu taala po i përmend këtu. Pastaj mundohu shumë që të pajisesh edhe solisesh me këto cilësi dhe me këto vepra. Nga se Allahu subhanahu taala në këto ajete gjithmonë e kufizon, pra thotë kad eflaha, e kufizon ose ulaike humul muflihun, po e kufizon shpëtimin vetëm në këto vepra ose vetëm në këto cilësi. Prandaj se ti do të jesh prej të shpëtuar ose të arrish shpëtimin, atëherë dije që shpëtimi është i kufizuar te këto vepra. E na sonte inshallah do t'i përmendum disa prej ajeteve me shpresë që duke lutë Allahun subhanahu wa taala që kjo ders të jetë shkak për gjithë ne që do t'i hapim vetes derën ose të jetë si piknisje që të mundohemi të jemi prej të shpëtuarve ose të mundohemi të jemi prej atyre të cilët e stolisën ose e zbukurojnë vetën e tyre me cilësitë dhe tiparet e të shpëtuarve. Cilat janë pra tiparet e tyre, cilat janë cilësitë e tyre, kështu më radhë veprat e tyre, do thonë këto kanë orë shumë në Kur'an, ju përmend shumë mirë, po ne do ndalim vetëm në disa ajete dhe do t'i sqarojmë ose shpjegojmë, do thotë cilësitë e tyre. Pa dyshim, në fillim, si të lezojmë mushafin, po librin e Allahu subhanahu wa taala Kur'anin e hasim në cilësitë të shpëtuarve. Po në fillim, surës Bakara, Allah subhanahu taala kur flet për Kur'anin thot huden lil muttaqin, është udhërrëfys dhe udhëzues për të devotshmit, për ata që kanë frikë Allahun. Pastaj i përmend cilësitë e tyre. Thot elladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, janë ata cilët e besojnë ghaibin, fshehtën. E falin namazin dhe prej asaj që ne kemi furnizuar ata dhajnë. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وأتى سلب
e besojnë atë që të është shpallur ty, edhe do të thonë libra që janë shpall para teje, dhe janë të bindur në botën tjetër. Pasaj Allah subhanahu wa taala këto i përmbyll thotë ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika hum muflihun. Këta janë të udhëzuar prej Zotit të tyre. Po këta janë Allah subhanahu wa taala i ka drejtuar në udhëzim dhe këta janë prej të shpëtuarve. Po na duhet ndalem, Allah subhanahu wa taala thotë këto janë cilësitë të shpëtuarve. Edhe ne do ndalem se cilën prej tyre inshallah do ta shpjegojmë, do ta sqarojmë. Mos pore Allah subhanahu wa taala shpo përmend këtu. Po përmend se për cilësive të shpëtuarve se ata kanë akide të saktë. Kanë iman të shëndosh, besim të shëndosh. E kjo pa dyshim është themeli dhe baza e shpëtimit. Për cilin qëndron edhe ndërtohet, pra bazohet i gjithë shpëtimi jonë. Pa nuk ka mundësi njeriu të ketë shpëtim veç se me këtë. Po që të ketë akide, besim të saktë, edhe të ketë, do thotë, iman, besim të shëndosh. Pra ndaj Allahu subhanahu wa taala s'pare ku përmend cilësi të shpëtuar në këto ajete, përmend besimin e saktë. El-ladhina yu'minuna bil-ghaybi, apo ata janë të shpëtuar, wa ulaika humul muflihun. Ata janë të shpëtuarit. Cilësia e parë aty në është që besojnë në ghaib. Po kjo është më pas akide, i'tiqad saktë. Çfarë do të thonë me besu në ghaib? Po me besu për çdo gjë për cilën na kanë njoftuar, na kanë treguar të dërguarit e Allahut. Mirë, po ky besim i joni do të jetë me besim me bindje të plotë. Pa kurfar dyshimi. Pa kurfar me dyshje. Pa me besu Allahun subhanahu wa taala. Me besu cilësitë e Allahut, emrat e tij, rububien e Allahut subhanahu wa taala, uluhien e tij. Pa me besu që Allahu subhanahu wa taala është i adhuruar i vetëm i cili e meriton adhurimin, pra nuk ka të adhuruar meritor dhe me të drejtë përveç tij. Pra sa me besu madhështinë, madhërinë e Allahut subhanahu wa taala, për kryerën edhe për sësorin e ti. Pasaj mi besu librat e Allahu subhanahu wa taala që Allah i ka zbrit. Qështë në mësën Allah subhanahu wa taala në ajet tjetër thot më kul amantu bima enzel Allahu min kitab, dhe thuaj më kam besu gjdo libër që ka zbrit Allah subhanahu wa taala. Po gjdo libër që ka zbrit Allah subhanahu wa taala të dënje pej të dërguarve, ne e besojmë. E pa dëshim pra me besu edhe librin e fundit që i ka përmbyllë gjitha librat, e që është që i është dhënë të dërguarit më të mirë, më të vlefshëm. Po që është i zgjedhur mes këtë krijesave po Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj me besu ditën e fundit. Po ditën ku njerëz do të shpërblehen, do të ndëshkohen, ku do të dhënë llogari. Po edhe gjitha që na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për atë ditë. Po ngjarjet që do ndodhin atë ditë kështu më radhë. Po me besu bindshëm, pa kurfar dyshimi, pa kurfar lohatje. Me kon bindur. Po kjo është një cilësi vërtet madhështore, po që njeriu të ketë besim të sakt, të shëndosh. Dhe kjo është, do thotë, themeli dhe baza e shpëtimit. Po nuk ka mundësi që shumë alert njeriu të shpëtojë dhe të jetë prej shpëtuarve, përveç se ka iman drejtë, on iman të sakt, akide, të shëndosh, do thotë, në rrëth Allahut subhanahu wa taala, rrëth melekëve, librave të Allahut, të dërguarve të Allahut, edhe ditën e fundit, po gjithashtu edhe kaderin, po i mirë dhe i keq është prej Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ashtu çysh e fillon surën Bekare, duke përmend, do thot, akiden edhe besimin e shëndosh e përmbyll. Prandaj më na tregu se çka duhet më besoni. Qad amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihim al-mu'minun. I dërguari ka besu bindshëm pra, shpallës që i ka ardhur prej Zotit të tij, që i ka zbrit prej Zotit të tij, por edhe besimtarët. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Gjithë pra besojnë Allahun, melekët e Allahut, librat e të dërguarit e tij. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Na nuk bëjmë dallim. Po nasnjë prej të dërguarit e tij, këti besojnë. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Dhe ata thonë, dëgjuam dhe u bindëm, kërkojmë faljen tonë o Zotë ynë dhe tek te është kthimi. Po ashtu në mes fillimit edhe fundit surës Allah subhanahu wa taala përmend edhe një ajet që është ajeti 177, ku Allah thot laysa al-birra an tuwallu wujuhahum qibala al-mashriqi wal-maghrib. Nuk është mirësia ose gjithë mirësia që ju ta ktheni fytyrën ose ti ktheni fytyrat e juaja kalindi edhe perëndimi. Walakin al-birra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-malaikati wal-kitabi wan-nabiyyin. Mirëpo mirësi, pra devotshmëri është që ju të besoni Allahun ditën e fundit,
me lek të Allahut libra që i ka zbritë dhe të dërguarit. Pra përveç kësaj po kuptojnë se nuk ka shpëtim veç se me akidet sakt. Nuk ka shpëtim veç se me iman të shëndosh. Përndryshe, pra robi edhe njeriu nuk do të jetë prej të shpëtuarve. Po kur ai i beson këto bazat e imanit, shtyllat e imanit, i beson bindshëm pa kurfar dyshimi, pa kurfar lohatje, pa kurfar me dyshje. Kjo është kuptimi ku Allah subhanahu taala po thotë elladine yu'minuna bil ghaib. Pra ata që të besojnë ghaibet. Po i besojnë gjitha gjërat që për neve kanë qenë të panjohura, për neve kanë qenë fshehta miru, për cilat na kanë treguar dhe na kanë njoftu të dërguarit Allahut e i fundit pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala thot walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Ata që besojnë shpallës që ka zbrit ty, edhe shpallës që ka zbrit para te. Pra edhe kjo është prej cilësive të shpëtuarve. Mirë po piksoj që ka kuptojnë, që përveç që besojmë shpallën që ka orë pej Allahot, subhanahu wa taala, te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kuptimi kësajnë është që gjitha veprat tona, ose veprat atyre që dëshirojnë tjenë të shpëtuar, do tjenë të bazuara mbi shpallën. Po mbi shpallën cilën e ka zbrit Allahu subhanahu wa taala te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nga se feja për mesilës arrijet shpëtimi, është feja që Allahu subhanahu wa taala ka përzgjedhë, është i kënaqur që për robët e tij. Ajo është do thot feja që Allahu subhanahu wa taala ka zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Feja, pra feja që ka qenë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në kohën e shokëve të tij, sahabeve. Po nëse ne dëshirojmë ose synojmë tim për të shpëtuarve, atëherë duhet të jemi në atë fe. Po në atë mënyrë që kanë kuptuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij. Allahu subhanahu wa taala nuk është i kënaqur, nuk pranon fe tjetër për robët e tij përveç kësaj feje. Ka se Allah thotë: "Waraditu lakum al-islam dinan." Unë jam i kënaqur, po kam zgjedhur për ju me që Islami të jetë feja juaj, po ky Islam që ja ka zbritur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam cilën do thot me cilën ka punuar shokët e tij. Inna dina inda Allahi al-Islam. Feja vetme te Allahu subhanahu wa taala është Islami. Po ashtu Allah thot: "Wa may yabtaghi ghayra al-Islam dinan fala yuqbala min wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin." Ai që kërkon fe tjetër për Islamin nuk i pranohet Allahu subhanahu wa taala. Kurse në ahirat, në botën tjetër do të jetë prej tumbrëve. Por nuk do të jetë prej të shpëtuarve. S'ka mundësi që të jetë person i ktill prej atyre që shpëtojnë. Për këtë arsye, pra, për cilësive të shpëtuarve është që gjitha veprat e tyre bazohen mbi shpallje. Do të gjitha veprat e tyre i veprojnë duke pasu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe sunetën e tij. Pra pasojnë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, të dërguarin e Allahut, në ndjekin rrugën e tij, kapen pas udhëzimet e tij, edhe do thotë shkojnë sipas mësimeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj në mesin e këtyre cilësive që Allahu subhanahu wa taala e përmen në fillim të Kur'anit, pra në fillim të mushafit është që ata e falin namazin. Pa i kamus sala, jo kimunës sala që ka ardhë në ajat, është për qëllim jo vetë me kry namazin. Gëse kryre namazit në arabisht shuhet e da us sala, veç me kry. Jo për kur vjen jo kimunës sala, atër për qëllim është me falin namazin me gjitha kushtet e ti, me falin namazin me gjitha shtyllat e tij, me fal namazin me gjitha rregullat e tij, në kohën e tij. Po me fal namazin ashtu siç na ka urdhëruar Allah subhanahu taala në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sunet. Prandaj e shohim që prej cilësive të shpëtuara që Allah subhanahu taala i përmend në fillim surës Mu'minun, të parën që e përmend Allah subhanahu taala është namazi. Po të parën prej këtyre cilësive të fundit për të shpëtuarën e surë mu'minun, Allah subhanahu taala përmend namazin. Qad qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kan shpëtuar besimtarët, cilët në namazin e tyre janë të përulur. Pra falin namazin me përulje të plot. Kurse këto cilësi pastaj i përmbyll Allah subhanahu taala thot walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Po pasi që i përmend disa të tjera, në fund thot dhe ata cilët e ruajnë namazin e tyre. Po jo vetëm që e falin, mirë po e ruaj namazin e tyre. Ulaika humul warithun, këta janë cilët janë trashëguesit. Po çfarë trashëgojnë ta thotë alladhina yarithun al-firdaws hum fiha khalidun. Këta janë që do të jenë trashëgues të Firdausit. Po xhenetët më të lartë ku do të jenë për herë.
Prandaj për kësaj për kuptojnë e që nuk ka shpëtim veç se me namaz. Prandaj këto edhe ndërlidhet, do thot shpëtimi, për asaj që e përmenu në fillim dersit, ose me atë që e përmenu në fillim dersit, që muslimanët vazhdimisht e dëgjojnë, pra në fillim çdo namazi, muezinin, ose në fillim të kohës namazit, cili i thërret për namaz. Mirë po njëherë mas namazit, i thërret për në shpëtim. Pasaj para se me hy namaz, gjithashtu ajo përsit këto prap. E namaz e në shpëtim, pra me ta kujtu ty që, do thot nuk ka shpëtim veç se për mes namazit. Çdo ditë, do thot gjatë ditës së natës, për çdo ditë ne e dëgjojmë këto. Pra ai cili nuk falet, ai nuk ka mundësi të shpëtoj. S'ka shpëtim për ta, as këtë botë, as botën tjetër. Ai do të jetë prej të humbrëve. Ai do të jetë prej të falimentuarve. Ai do të jetë prej atyre që kanë humbur shumë këtë botë në botën tjetër. Po shpëtimi është i ndërlidhur në kusht me namazin. Mirë po, do thotë është i ndërlidhur në kusht me namazin, sidomos atëherë kur ne e falim namazin, po çu ka ardhur në ajet u yuqimuna salah. E fal namazin duke rujt namazin. Po jo vetëm me kry namazin. Mirë po me fal namazin ashtu qysh e meriton namazin të falet. Po më mundsu me përkry dhe me plotsu namazin ton. Prandaj Allah subhanahu wa thot këto yuqimuna salah. Nuk po thot vetëm falin. Mirë po yuqimun do thot e ngritin lart namazin e tyre. Sikur namazet e tyre të jetë gjëja më e rëndësishme për ta. Kurse në surën Mu'minun pra tregon se si duhet falet kë namaz ose cila është cilësia e shpëtuarit kur e falin namazin. Që është thamë alert, elledhinë hum fi salati him khashijun. Janë ata cilët namazën e tyre janë të për ullër. Pa khushu dhe thëtë me pas për ullët plot namaz. Pa është në fund të tyre cilësia bët, elledhinë hum ala salavati him ju hafidhun. Janë ata cilët e ruin shumë namazën e tyre. Pa kër është fjala muhafadha, pra me ba muhafaza, dhe thëtë me rujt namazën, atër për qëllim është, dhe thëtë me falë namazën që shumë në kone vetë, me falë namazën duke përmbu shtyllat e namazit, kushtet e ti, obligimet, sunetet e ti, gjërat e preferuara, duke u mundu pra që me plotësu dhe me përkry namazin tonë. Kjo është rujtje namazit. Jo ato me falë, me hi namazit, me dalë për namazit, të thotë mos me ditë, a ke namazit, se ku ke. Tanë pa kur farë për ullja, pa kur farë, do thotë, koncentrime kështu më ratë. Pra ndaj nuk ka shpëtim veç se me namaz. Allah subhanahu teala, në fund surës Hajj e përmend këtë, thotë: "Ja ju helledhina amanu, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu al-khayra la'allakum tuflihun." O ju që keni besuar, bëni ruku, sejdë, adhuroni Zotin juaj dhe bëni punë të mira në mënyrë që të shpëtoni. Po shpëtimi patjetër duhet të ketë pra robi të veproj, po të ketë të bëj ruku shumë për Allahën subhanahu teala, të bëj sejdë shumë të për Allahën subhanahu teala. Po të kryej sa më shumë adhurime me nënshtrim edhe për ulje të plot ndaj Allahës subhanahu teala. Po kështu njeriu arrin të jetë i shpëtuar. Prandaj shpëtimi është prej fryteve të namazit. Pra për këtë arsye ka ardhur hayya al-salah hayya al-falah. Pra fryti i shpëtimit e i namazit është shpëtimi, rezultat patjetër. Po, i shpëtuari është ai i cili e ka falë namazin të plotë, e ka falë namazin në mënyrën më të mirë, në mënyrën më të përkryer. Ashtu siç e përmend më lart. Pastaj Allahu subhanahu teala në vazhdim po i përmend për cilësive të shpëtuar ata që cilët e dhajnë zakatin, pa ata që cilët dhajnë, shpenzojnë për pasurisë tyre. Pa japin në rrugën e Allahut subhanahu teala. Japin për pasurisë, shpenzojnë në mënyrë që më ofrojnë sa më shumë te Allahu subhanahu teala. Pa kërkojnë edhe synojnë kënaqësinë e Allahut subhanahu teala. Ftyrën e ti, po me pa ftyrën Allah subhanahu teala në xhenet. Allah po thotë: "Mimma razaqnahum yunfiqun." Dhe për asaj që ne i dhojmë ata japin. Për asaj që ne i kemi furnizuar rrezikun, ata japin, shpenzojnë. Pra nuk janë njerëz lakmitarë edhe koprac. Për këtë arsye, njeriu nuk ka mundësi me arrit shpëtimin nëse është lakmitar edhe koprac. Pra nuk shpenzon për pasurisë tina. Nuk ka mundësi me arritë shpëtim. Prandaj Allahu subhanahu teala në surën Hashr në ajetin 9 thotë: "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Ai që ruhet prej lakmisë të vetes tij, do në nefsit tina. Po është i ruajtur, nuk ka lakmi, nuk është koprac. Mi po jep shpenzon,
Thotë këta janë të shpëtuarit. Po nuk ka mësi njëri me kanë i shpëtuar nëse është lakmitar, po e donë shumë pasurinë e tij dhe nuk e shpenzon. Po është koprac të hamaqar. Pa tjetër do të me dhonë, pa tjetër do të me shpenzu. Pi atyne të mira, pi atyne do thotë furnizimet që ta ka dhonë Allahu subhanahu taala. Me shpenzu në rrugë të hajrit, me shpenzu do thotë në rrugën e Allahu subhanahu taala. Qysh ka thonë Allahu subhanahu taala në ajet tjetër, në surën Rum në jetën 38, fa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil. Thot, japja drejtën që i takon tafërmit, dvarfrit, miskinit, edhe uthtarit. Dhalike khairun lil ledhine ju ridune vë gjhallah. Thot, kjo është ma e mirë për ata cilet e synojnë, e dëshirojnë pra ftyrën Allah s.a. E kam për qëllim. Shpërblimin Allah s.a. e gjenetën e pa ftyrën e ti në gjenet, thot, wa ula i ke humë luflihun, dhe këta janë të shpëtuarit. Kështë të bëdhët Allah s.a. Këta janë të shpëtuarit. Ta që i adhojnë hakun drejtën aty një shujtë akun. Pse ka shujtë Allah subhanahu taala hak? Ka se kjo është një drejtë cilën e ka bo obligim Allah subhanahu taala në pasurin tane. E ka bo obligim pasurin robërëve ti. Pasurin tane që mi adhojnë atyre që ka nevoj. Pra ndaj Allah subhanahu taala në surën Ma'arij thot, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum. Kur i përshun cilësit e besimtarët të mirë, dhe vashëm thot, janë ata cilët në pasurin e tyre e kanë nda një hisë, një piesë, pa, që është hak i dikuj tjetër, pa, është drejtë i dikuj tjetër, e ka nda ato. Kujna, thot, ja japin lisa e liu e lmehrum, ja lojnë lypsit edhe në vajtarit, pa, ati që nuk i ka dhonë, ose nuk ka rizkë e shtë mëra. Prandaj, Allah, subhanahu taala, kur përmend pi cilësive të shpëtuarve, është dhënja në rrugën Allah, subhanahu taala, të njëtë në cilësi e përmend edhe të në surën Mu'minun, ku të përmend që kanë shpëtu besimtarët, pi cilësive të tyre thotë, walladhina hum li zakati fa'ilun. Janë ata cilët e japin zakatin. Po kjo është cilësi e tyre. Po dhajnë, shpenzojnë në rrugë të hajrit, do thonë me qëllim, e synim që me arrit nëjësinë e Allah subhanahu teala dhe me arrit afrimin të Allah subhanahu teala. Pi cilësive të tjera që Allah subhanahu teala i përmend këto në fillim surës Bekara, pra në fillim të Kur'anit, është edhe besimin e botën tjetër. Thot, po bil akhirati hum yuqinun. Sot ata janë të bindur në botën tjetër. Siç e dim, kjo është një parim pi parimeve më madhështore të imanit, pra me besun botën tjetër. Edhe njeriu nuk ka mundësi pra të shpëtojë vetëm me këtë iman, me këtë besim. Pra kur e beson që do të ringjallet, do dal para Allahu subhanahu teala. Andaj, si ndërlidhet kjo me shpëtimin? Po, kur njeriu beson në botën tjetër, që do tjetë një ditë kraj, do tjep llogari për veprat e tina. Atër kjo pa dyshim që ka me detyru ato, ka me shty që të përgaditet për atë ditë. E njeriu kur është i përgaditën për atë ditë, atër pa tjetër që do tjetë prej të shpëtuarve. Mi pa a i cili është i shkujdesun, a i cili është i pavëmenshëm, a i cili është gafil, për atë dit, ose shumë pak i kujtohet, ose i bjen men për atë dit, atër këku nuk ka mësit përgatitet për atë dit. Prandaj, kër një njeri i ka arte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka pyet kur ndonë kiameti, atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka kujtuat tine se qka është ma rëndësishme për të me pyet, dhe qka është ma rëndësishme për të me dit. Ka thonë, ma adet të leha, qka ke përgatit për atë dit. Kjo është ma rëndësishme për të, jo kur ka me ndonë kiameti, cila është dita ose viti kur ndonë kiameti. Prandaj besimi në orën e kiametit, o besimi në ditën e fundit, kjo është pi, kjo besim patjetër sjellë si rezultat edhe shpëtimin. Nga se, do thotë, besimi me bindjet plot, që shpëtë Allah subhanahu taala këto ju kënun, pra janë të bindur plot në atë ditë, kanë bindjet plot për ditën e fundit, kjo patjetër ka me lviz zemrën e besimtarit, kur e beson që do tjetë një ditë kër këtë do dalë para Allah. Ka me lviz, nuk e len zemrën e tina, tjetë të shkujdesur. Mirë po ka mu përgadit, edhe ka mu bo gati për atë ditë, edhe ka mu pajis me punë edhe me vepra që, do thot me lejën Allah subhanahu taala e shpëtojnë për të këshijave dhe të merëve të asoj dite. Andë Allah subhanahu taala në porosi, thot, vë të zau vëdu, pajesuni, mirë po thot, fa inna khajre zadi të kua, mirë po dijeni se pajisja me mirë, furnizimi më i mirë për juve është takvallahu.
frika ndaj Allah subhanahu wa taala. Wa taquni ya ulul albab, prandaj thot më keni frikë vetëm mua, o jo të mençur. Pastaj në surën Mu'minun Allah subhanahu wa taala vazhdon të përmend edhe disa cilësi tjera të atyre që janë të shpëtuar. A çdo njeri prej nesh që lexon atë sure, do të ndalet edhe të mendoj thell, edhe është mirë më kthy të thotë tefsiret e komente të mufessirinëve, dietarët që ja kanë komentuar kuptimet e domethënies të kësaj sure, në mënyrë që do thotë kjo të jetë si ndihmës ndaj nesh për me arrit shpëtimin. Po ti temperatura që realizojnë shpëtimin. Po ne vetëm po i lezojmë ajetet të Allahut subhanahu teala, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kan shpëtuar besimtarët ata të cilët janë për ulur namazën e tyre. Walladhina hum 'ani lagwi mu'ridun, janë ata të cilët do të thot largohen pe gjërave të kota. Do lagu janë loja dëfrimet që janë të kota, nuk i sillin kur far dobije besimtarit botën tjetër. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاتِ فَاعِلُونَ janë ata që e dhajnë zakatin, وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ janë ata cilët e ruajnë nderin e tyre, pra e ruajnë organin tyre gjenital, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, përveç do thot me gratë e tyre ose ato që e kanë në posedimin e tyre, pra robreshat, për këto nuk çortohen. Fa meni bëtëga wara e dhalike, fa ulajke humul adun. E kush kërkon diçka më shumë, se sa kjo? Të thot, të i kalon kufit, të nuk dole vetëm të gruja ti, ose në kaluar të robreshat, atëher thot këta janë që i kanë shkel kufit Allah subhanahu. Pasaj vazhdan thot, walledhina hum li emanatihim wa ahdihim ra'un, janë ata cilët amanetet edhe besën që ja ka dhonë, fjallën që ja ka dhonë, dikujnë e mbojnë. Fa amanetën që ja ka dhonë, dikush amanetë dhe fjallën, premtimin e mbojnë, e runë ato. Walledhina hum ala salavatihim ju hafidhun, thë atjena ta cilët kujdesën për namazët e tyre, walajke hum ulmarithun e ledhina i rithun e lfirdausë, hum finha khalidun, këta e në trashegusit, cilët e trashegojnë firdausën ku do t'jen për herë. Pra ndaj do të mundal, thë, me ndu, nëse dëshrojmë t'jen për të shpëtuarve, atër këtojnë, të e në tiparët e cilësit e tyre, ka shtë lartë të madhore që Allah subhanë tala për i përmanë në këta jetë. Edhe nëse meditojmë rëksanë e shumë që Allah subhanë tala i ka nda këtu në dy grupe ose në dy loje. Po disa cilësit të shpëtuarve jenë veprime, disa tjera jenë lënje, braktisje. Po veprime, punë cilat i veprojnë ata, me cilat afrojnë të Allah subhanë tala, tjera jenë punë cilat ata i braktisën dhe largohen prej tyre, për hirtë Allahot, s.a. Pa i lojnë këto gjëra, këto punë, me qëllim që mu afru të Allahot, s.a. Për largohen prej gjëra të pahishme, të pamoralshme, do të pi harameve, pi gjunaheve, nga se qështë amalar do të haramet edhe gjunahet janë prej atyre shkaqeve kryesore që njeriu mos të arrish shpëtimin, pra është pi shkaqeve kryesore që njeriu tjetë prej të humbur venditën e kiametit. Pastaj këto a ishe në ndërlidhët me këto që e thamë, është për shambull në gjarja Jusufit a.s. në cilin e ka josh e gruja e ministrit, për cilin kjo ka shërby. Allah subhanët ala përman, pra në jetën 23, thotë, wa rawadat hulleti hua fi bejtiha an nefsihi, thotë ajo që kjo ishte në shtëpinë e saj, e joshe edhe pse kjo nuk dëshirante, e josh të vazhdimisht. Thotë, wa galla katil ebuave, edhe një dit ajo i mbyllë gjitha dyrët, o kalit hejt e lek, edhe i tha, unë jam gati për ty. Kale me adhe Allah, mirë po Jusuf a.s. ka dhonë, Allah në rujt, inna hua rabbi ahsene me thuaj, vërtet zote im, të thot ma ka dhonë strehen më të mirë. Pasi që dhjet që ka shenë gjare Jusufit në për qëfar për i peti shka kalu, Allah subhanët ala, po e ka, Allah subhanët ala ka shpërbi për durimin e tin, edhe e ka dhonë, dhe thot, atë shtëpin ose strehen më të mirë. Fat innehu la yuflihu dhalimun. Fat është e vërtet që ata që bojnë padrejsi nuk shpëtojnë. Nuk shpëtojnë ata që bojnë padrejsi. Fa ata që bojnë zulum, që bojnë padrejsi, kush janë ata? Ata cilët i bojnë padrejsi vetës tyre. Po duke i vepru këto gjunahe, duke i vepru këto harame, duke i vepru këto gjërat pamoralshme. Kjo është padrejsia më e madhe, ose pi padrejsive më të mëdha, pi zulumit më të madh. Prandaj, dera e shpëtimit
është mbyllur për ata cilët do thotë bojnë gjuna dhe nuk mendojnë te Allahu subhanahu teala, se vdesin pa u menduar. Përveç nëse Allahu subhanahu teala i falë me mëshirën e tij na dinë kemi. Po pa tjetër që me të hapë të dyra shpëtimit është që ti të largohesh prej këtyre harame, të largohesh prej këtyre ndalesave. Pashtu kur i lexojmë këto ajete, të cilat flasin rreth shpëtimit, pra që Allahu subhanahu teala ka përmendur Kur'an, ato na sjellin në rregull. Ose prej tyne përfitojnë në rregull. Ajo është se sa që Allah subhanahu teala përmend shpëtimin në formën pohore, Allah subhanahu teala i përmend cilësitë e të shpëtuarve, tiparet e tyre. Dhe kur Allah subhanahu teala përmend shpëtimin në formë mohore, pra nuk ka shpëtuar, atë rëshom që Allah subhanahu teala gjithmonë mohimet e shpëtimit ja bashkan gjet ose së bashku me të i përmend edhe veprat që janë shëmtuara. Dhe ato cilësi që janë tullëta. Qështë ta ma lartë që latë se rezultat pashmangë shumë e sjellën që njeriu tjetë për i të humbrëve dhe mus të arri tjetë për i shpëtuar në ditën e kiametet. Prandaj në shumë ajete përshamë në Allah subhanahu teala i përmbyllë dhe thot përshamë innehu la yuflihul kafirun, muhusit jo besimtar nuk do të shpëtojnë. Innehu la yuflihul mujrimun, kriminalet, ata që nga bo krime gjinoa nuk do të shpëtojnë. Innehu la yuflihul dhalimun, që është e lezo më lartë, ata cilët kanë bërë padrisi, ata nuk do të shpëtojnë. Wala ju flihus sahirun, magjistarët, ata që bojnë magji, nuk do të jenë për shpëtuarve. Wala ju flihus sahiru hajthu eta, magjistarën nga do që shkon, nga do që drejtohet, shka do që të vepran, nuk është për shpëtuarve, do të jetë për të humrëve. Po ashtu Allah subhanahu wa taala, wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba, hadha halalun wa hadha haramun, litaftaru ala Allahi al-kadhib. Dhe të mos thani ato fjallë, të thotë, që i nxirë në për gjuhëve tuaja, duke trilu dhe shpifë për Allah subhanahu teala ran, a duke thonë, kjo është halal, kjo është haram. Thonë, këtë njërë ju trilani ranë, në gënjështë për Allah subhanahu teala. Inna alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Ata s'le trilojnë ranë për Allah subhanahu teala, këta nuk do të shpëtojnë. Për Allah subhanahu teala këtu puna i përmend cilësit, cilat se rezultatet sjellin, rezultat pashmangshëm që njeriu nuk do të jetë për shpëtuar ose do të jetë për të humbërve. Për përmend kufrin, po mosbesimin, krimin me gjitha llojet e tij, padresinë, që thoshtu me gjitha llojet e saj. Pastaj gjunohet, mëkatet, haramet, do thotë amoralitetin, që e bojnë njerëz të rranën me shfih për Allahun subhanahu teala gënjeshtra. Pastaj magjia. E kështu më radhë, gjitha këto do thotë se rezultat bashmangshëm do të cilën që njëri do tjetë për të humbërve, në ditën kiametit, do tjetë për i shpëtuarve. Për këtyre që e po, është se Allah subhanahu teala po flatë për magjistarët, ose për ata që bojnë seher, që bojnë magji, po tha që ata nuk kanë mundësi të shpëtojnë. E magjistari çka do që bënë, nga do që drejtohet, nga do që do shkon, nuk do tjetë për i shpëtuarve. Po shpëtimi nuk i afrohet magjistarit. Magjistari është shumë larg shpëtimit. E si është puna me atë i cili drejtohet edhe shkon te magjistari, edhe kërkon që magjistari më bëjë zgjidhje për problemet e tina. Padyshim do këto ajete na shërojnë që edhe personi i tillë ka humbur shumë. Personi i tillë ka është larg shpëtimit. Ai si shkon te magjistari thotë zgjidhni një problem ose nxirrëm prej një vështirësie, nxirrëm prej një do thotë ngushtie në cilën jam. Kjo është dështimi dhe kjo është humbja e madhe. Përdej sa magjistari vet nuk shpëton nga do që të vepron, nga do që të shkon, atër si ka mundësi që do thot të shpëtoj dikon tjetër, ose si ka mundësi që dikush të shkon të magjistari të kërkon shpëtim për tina, ose të shkon zgjidhje të probleme kështu më radhë. Pa dyshim ai do tjetë prej të humbërve. Kështu pra ne shohim që Kurani përmend ajetet shumëta, cilat do thot i përshkruan ose i tregon cilësitë cilat janë ose sjellin se rezultat mos shpëtimin. Okej, këtu Allah subhanahu teala i sjell me qëllim që neve më na paralajmëru që mos të jemi prej atyre njerëzve. Mos ti kemi ato cilësi, pra na ndalon Allah subhanahu teala dhe na shëron rrezikun e atyre tipare dhe cilësive për neve si besimtar. Për shembull Allah subhanahu teala thotë ja ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijzun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Pra sura Maide ajeti 90. Thotë ajo që keni besuar vërtet alkooli, bigjozi, idhujt
edhe shigjetat e falet. Thot, kjo është punën dytë, ose e ndytësira për punëve të shejtanit, për veprës shejtanit. Pra nda thot, largohoni për tyre që të shpëtoni. Pra Allah subhanahu këtu po thot që nëse njeri e vepran njërën për këtyre punëve, atër nuk do tjetë për i shpëtuarve. Pra Allah për në largon thot, ishtë të një buhun. Pra ishtë të një buhun ka guptimin që ndroni sa ma larë këtyre. Nëse do një tjeni për i shpëtuarve. Pra nuk ka shpëtim nëse e një ofër tyre. Nuk ka shpëtim nëse e nuk largoni shumë larë këtyre. Kur dhe që e vepran e ato, ose e afruan e atyre atëher, do të humbësh edhe do tjesh për i shkatruarve. E pare që po përmenë Allah subhanahu është el-khamr. El-khamr është çdo gjë që do thotë mbulon mendjen e njerëzit, e mbyll mendjen e njerëzit. Po gjitha llojet e pijeve dese. E këto hyn do thotë edhe drograt e ndryshme. Ka se ato mbulojnë ose bllokojnë e mbyllin mendjen e njerëzit. Kushdo që do thotë e konsumon një anë prej tyre, atë le ta di që do thot nuk është për i shpëtuarve. Ai do të jetë për humbërvën këtë botën në botën tjetër. Po ashtu Allah subhanahu taala po përmend pasaj bigjozin. Për i përmend idhujt, cilat adhurohen vend Allah subhanahu taala. Për i përmend do thot el islam janë ato shigjeta që janë hedh për me qit fall, për me kuptu të ardhmen çfarë do ndodh. Këto këto janë vepra që nëse dikush i punon njëri prej tyre ose disa prej tyre, ose gjithë së bashku, atëherë a e nuk do tjetë për i shpëtuar, a do tjetë për i të humbrëve, a do tjetë për i të shkatruarve. Pa njëri ju nuk ka mësi tjetë i shpëtuar veç se nëse qëndronë larë këtyre vepra, larë këtyre tipareve, larë këtyre harameve, larë këtyre gjëra ndalume, pra nuk e vepran asë njënën për i tyre. Pra Allah subhanahu taala po na i përmend këto, njërë që me na paralajmëru, e me të rehiqë vetën që mos të jemi për atyre që i vepran. Po ashtu Allah subhanahu taala për shembull në surën Maide, në ajetin 100 thotë, قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون ثواي نوك يان نوك مند برازون ميرا مت كيتشن ال نستوت حبيت شمسية كيتشس راندا يثوت كيني فريغن فريغ الله ان اويو تش كيني انتلكت منير تش تشبتاني Po, keni frikë Allahun subhanahu teala dhe largoni prej këtyre gjërat shëmtuara, gjërat do thot fllishur, prej këtyre harameve, gjunaheve. Mos u mashtro prej shumësisë tyre. Po mos u mashtro që ato janë përhap shumë në vendin ku jeton ti. Ose ata që punojnë edhe veprojnë ato janë shumë. Po besimtari nuk do të mashtrohet pasojnë. Qase Allahu subhanahu teala po na tregon apo na njofton që nuk ka mësi e keqja të barazohet me të mirën. Pra Allah subhanahu teala i ka leju për robërit e tij vetëm gjërat e mira. Kurse i ka ndaluar ato që janë gjërat fllishura, ato që janë gjërat ndyta. Prandaj ai që është i mençur, ai që ka intelekt, mendje të shëndosh, do të ruhet prej këtyre gjërave, do të largohet prej tyre. Nëse dëshiron të jetë prej të shpëtuarve. Prandaj Allah subhanahu teala po e përmbyll këtë ajet, po fattakullaha ya ulil albab. Keni frikë Allahun, o jo njerëz me intelekt. La'allakum tuflihun, nëse doni të shpëtoni. Që të shpëtoni. O mendja e shëndosh ose intelekti i plot, kur njeriu do thotë ka arritat pjekurinë e tina është kur largohet për këtyre gjëra tolta, do për këtyre gjëra harameve, do thotë ndalesave ose gjëra ndyta që i ka ndaluar Allahu subhanahu teala. A kur nuk mashtrohet me tjerët. Nëse prej shkaqeve që njëri mu fitnos, mu sprovu me gjëra që janë haram, që i ka ndalu Allahu subhanahu wa ta'ala, është atëherë, kur fillon mu qudit edhe mu habit me numrin e shumë të atyre që i veprojnë. Po fillon fitnoset, pasaj edhe këtë, fillon sprovot, të ata që i punojnë njën shumë, pëse mësë më punojnë, edhe në do thotë nuk qaj pesh, ose s'karën si të madhe edhe unë të jemë mesin e tyre. Ta unë janë vetëm një person, ata janë shumë. Pa shpesh ndodhë që njeri do thotë mu habit, kur e shesë se so shumë janë ata cilët i veprojnë ose i punojnë këto harame, ose so shumë janë këto harame që janë përhapë edhe në shpërnda në vendin e tina. Allah subhanahu teala po na tërhiq vetën, po thotë mos u mashtro, mos i veprato, nuk janë të barabarta, walau a'jabe ka kathratul khabith, a nëse ty të habit, mund të habis për shambull shumësia të keqës,
edhe nëse është shumë. Edhe nëse ato që veprojnë janë shumë numër, mos u mashtro personin, mos u habit, dashë nuk barazohet e mira me të keqen. Prandaj, pra, që njeriu me hy të dera shpëtimit, pa të dërdojt të dalloj të mirën për i të keqes. Ajë që nuk mundet me dalu të mirën për i të keqes, që shka o mësime shpëtu? Ajë që nuk e din që ka është e mirë dhe që ka është e keqe. Që shka o mësime rujt për i të keqes, mësë me vepru ato. Kërsa ajë nuk dhe me dalu të mirën për i të keqes. Për këtë arsye, do thonë, në kalumen, gjithmonë, djetarë kanë thonë, kejfe jetë të ki, men la jetë ri, ma jetë të ki. Që shka mësime rujt, ajë cilë nuk dhe se prej qkafit më rujt. Pa tjetër nëse dënë me hy të dera ose me kompit shpëtuarve, është me dalu të mirën për të keqës. E kjo do thotë kthehet në ato që e fillim dersin, po që të regonë rëndësin e madhe që e ka dia fetare, të dia dituria shëriatike. Kësa e është dritë për ty, është dritë e cila do të ndryshon rrugën tonën ku esti, të ndruktimin, rrugën që cilën e ndjek për të Allahu, për të Zotë vetë. Do thonë, se nuk i dije, dituri fetare atër t'i ki erësir para vetës. Dituria fetare është ajtë cilat në ndrejshon këtë rrugë, dhe pasaj përmesoj diturie, përmesoj drite, e dalon qka është e mirë, qka është e keqe. Qka do të me vepru, cilës do të me u largu. Cilat janë ato gjëra që Allah subhanahu teala i ka ndalu dhe i urrejnë, dhe ti do të mos me vepru. Cilat janë ato gjëra që janë të mira që Allah subhanahu teala i don. Edhe i ka lëjsu për robët e ti, është i kënaqur dhe ti do të më vepru ato. Pra, në këtë mënyrë, po, besimtari i kushton pasaj rëndësi që, ose kujdes të madh që të pajiset, ose të stoliset me cilësi të mira cilat i kanë të shpëtuarit, cilat i donë Allah subhanahu teala, dhe do thot pas të rregohet i kujdesshëm që mos me pas cilësi të këqija ose vepra të këqija të atyre që nuk janë të shpëtuar, ose cilat i urrejnë Allah subhanahu teala. Për ajeteve tjera në madhore që flasin në Koran edhe që asharojnë shpëtimin edhe cilësit e të shpëtuarve, është edhe ajetin surën Maide, ajetit 35, ku Allah subhanahu teala thotë, ja ju helledhina amenu të kullaha web të gu i lejhi lëvasilete, wa gjahidu fi se bilihi lëallekum të flihun. Oje që kene besuar, keni frikë Allahun, dhe kërkani afrim të aj, edhe luftoni në rrugën e ti, mënyrë që të shpëtoni. Pra Allah subhanahu teala këtu na urdhon me kërku vesile, po qëllimi i kësaj është me kërku afrim të Allah subhanahu teala për mes veprave të mira. Mirë po, që kjo kërkim, ose kërkes që ne me sa ma shumë e vepru, me kërku afrim të Allah subhanahu teala për mes veprave së adhurimeve tona, nuk ka mundësi të realizohë ndryshe veç se me takvallah, me devotshmëri. Për këtë arsye Allah subhanahu teala thotë, ittakullah, fillim po, fillon ajetin, keni frikë Allahun edhe kërkoni afrim të Tij. Ajetet që flasin këtë kuptim janë shumë të, do të thotë nëse dëshiron ti me kani shpëtuar, do ta kesh frikë Allahun subhanallahu teala. Po shaqoll është ajetin surën Bekara, ajetin 73, edhe ajetet janë të shumë të, që ngjashme ose parafërta me këto thotë ittakullah la'allakum tuflihun. Keni frikë Allahun që të shpëtoni. Nuk ka mundësi besimtari me shpëtu pa po frikë Allahun subhanallahu teala. E çka është takvaja? Me pas frikë Allahun subhanahu teala, definicioni më i mirë rreth takvas është që ka thonë njëri prej tabinëve, thotë amelun bi ta'ati Allah ala nurin min Allah raja'a thawabillah. Me punu me adhurime, pra me kry adhurime ndaj Allahut subhanahu teala me dritë prej Allahut, do thonë me argument. Me dije, thonë dija është dritë. Duke shpresuar shpërblimin se vapën te Allahu subhanahu teala. Wa tërkun li ma'asijet ila ala nurin min Allah khifat e adhabillah. Edhe mi braktis, mu largu pi me katëve nda Allah subhanahu teala. Po ashtu me drit prej Allahot, pra me argumente, duke pas frik dënimin dhe ndëshkimin e Allah subhanahu teala. Gjithashtu që do të adim kjo, këto është se prej shpëtimit është që njeri jo, nëse Allah subhanahu teala ka mundësu të bëj veprat të shpëtuarve, ja ka mësu të ketë cilësi edhe tipare të shpëtuarve, po e din që ka shpëtimi, cilat janë veprat e të shpëtuarve, kështu më radhë, atër do që këtë hajrë, këtë mirësi, të dërgoj edhe të tjertë, po të shpërndoj edhe të tjertë. Në këtë mirë, po, pasaj e gjithë shoqëri edhe komuniteti musliman, janë pe të shpëtuarve, po shpëton edhe individi edhe shoqëria.
Allah subhanahu wa taala kështu na mëson Kur'an. Andaj duhet të meditojmë rreth këtij ajeti që ka në surën Ali Imran ajetin 104. Allah thot waltakum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Gjithmonë let ket për jush një grup, let jet një grup për jush, cilët i thrasin tjert, i bojnë davet pra, në khajr, pun të mira, urnojnë, do thot maruf, në gjëra të mira, pun të mira, edhe ndalojnë prej, ose i pengojnë tjert për të këshijave. Allah thot, këta dë janë prej të shpëtuarve. Po kjo jetë përna shëran e veshkashet e shpëtimit për shoqërit islame, për shoqërit muslimane. E për kjo në shkashet e ata po të marin logari një anë tjetërin. Po ta urdojnë për të mirë, ta ndalojnë për të keqës, ke bengojnë për të keqës, ta thrasin një anë tjetërin në khajrë, në mirësi, po në punë të mira, po mi mësu tjertë rrëdhë festë Allah, subhanahu teala, mi uzu, mi orientu në fejnë Allah, subhanahu teala, me urtësi, me këshilla të mira, me fjalë të mira. Kjo është për shkasheve, për në cilave pra shpëton shoqëria islame. Për këtë arsye, do thotë njerëz kanë nevojë gjithmonë për thirrsa, për ata që i thrasin në hajrë, për ata që i thrasin në rrugën e Allahut subhanahu teala. Ka nevojë për njerëz që i urnojnë për të mirë, i ndalojnë për të keqës, që i këshillojnë vazhdimisht për hir të Allahut subhanahu teala. E do thonë urnimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja, si shohin dietar, është ajo valvula apo do thonë ajo siguria e një shoqërie islame. Do thonë që e shpëton edhe siguron prej shkatrimit edhe humbjes. Prandaj nëse Allahu subhanahu teala që është tham dikuj pe njerëzve ose pe besimtarë i ka dhënë sukses, edhe ka inspiru që me njoft hajrin, me njoft mirësinë, shpëtimin, të ketë cilësi të shpëtuarve, do të punë tyre. Atëherë po ashtu, gjithashtu edhe në anën tjetër ose në anën kundër midit cilësitë e sherrit, do të këshijat, edhe ja ka mësuar Allahu subhanahu teala më largu pe atyne, atëherë do të më mësuë edhe të tjerët, do të më uzu. Edhe do thonë mi këshillu dhe tjerët për besimtarve. Ashtu që është në mësënë Allah subhanë të rasurën asrë. Vëllë asrë, inë në linsanë e lefi khusrë. Pasha kohën të Allah, këjtë njerës janë të humbje. Këjtë njerës janë humbje. Po nëse dëshromi nasë si shëshi islami, mos t'jemi humbje. Mos t'jemi të humbër, mi t'jemi të shpëtuar, do thotë i kemë cilësitë atyre që Allah subhanahu teala i përjashton për kësaj humbje. Thotë, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Përveç atyre që kanë besu. Edhe bojnë punë të mira. Vepra të mira. Mirë po nuk dalën me kaq, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Edhe këshillojnë njëri tjetrin, e porositin njëri tjetrin me të vërtetën. Bojnë davet. Edhe këshillojnë porositin njëri tjetrin me sabër. Qysh ta fillojmë dersit? Shpëtimi patjetër duhet të ketë sabër. Rruga e shpëtimit patjetër duhet të kemi durim. Të jemi durueshëm nëse dojmë të jemi shpëtuar, edhe do të thonë personalisht si individ, po edhe si shoqëri. Kështu pra besimtarët janë Allah subhanahu teala në këtë ajet po i përmend cilësitë të shpëtuarve ose atyre që kanë shpëtuar prej shkatrimit ose prej humbjes, lafi khusr, prej humbjes të madhe. Edhe po tregon se ata spari janë, do thotë që shpëtojnë vet. Po spari premisojnë veten e tyre. Bojnë punë të mira, besojnë dhe bojnë punë të mira, pastaj e dyta mundohen që mi premisojnë të tjerët. Po i këshillojnë i porosisin tjetë për hak, për të vërtetën, edhe i porosisin tjetë për sabër. Po në këtë mënyrë, po, shpëtimi, shpërndahet edhe përhapet në shoqëritë islame. Në këtë mënyrë, po, përfiton e gjithë shoqëria, po, përfiton për atyre që janë thirë, sa donë, që i këshilojnë, që i kujtojnë tjertë, që i amsojnë fejnë Allah, subhanahu teala, po i kujtojnë rrëth për Allahën, për ditën e fundit, o një urnojnë për të mira, ndalojnë për të këshia, e kështu më rrëth. Qështë po në amsojnë Allah, subhanahu teala, në këtë ajetë. Pra, për mbyltas, ose në fund themi se ajetet në Koran cilat flasin për shpëtimin janë shumëta. Mirë po ne i përmendëm vetëm disa prej tyre. Falem vetëm disa për disa prej këtyre ajeteve njërë që ne mund dal edhe me meditu rrëth kuptimit ose përmbajtës këtyre ajeteve edhe këtë ders ose kjo tem tjetë që është thamë dhe në fillim si piknisi apo me për së cilin prej neve me hop atë derën. Po me fillu se cili prej neve me rishiku gjendjen e tina dhe me ndurë dhe gjendjes tina. Po me ju këthy këtura jetë dhe jetë e tjera në Koran pra, të fjallë të Allah subhanahu teala dhe me ledzu
skup i përmanë Allah, skup e përmanë Allah subhanahu teala shpëtimin. Kush janë ata që janë të shpëtuar, cilë janë cilësit e ti, që edhe unë t'jemi prej tyre. Kush janë ata që Allah subhanahu teala pe lavdron kaq shumë, po thurë lavdata ata për ata, po thët janë të thonë të shpëtuar, ose janë pi dashërve të Allah, ose janë pi mejgjve të Allah subhanahu teala, për atyre që Allah subhanahu teala i ka afru afer vetës, cilët janë cilësit e tyre. E kështu më ra, cilët janë për ato vepra që i bajnë ata që edhe unë t'jem pe shpëtuara, pra muslimani cili është i mençur, i cili adon të mirën vetës tina. Po pa dyshim që ndalë të mediton rështu rejtëve, është a i cili qështë e thamë dhe gjatë dirë se ndalë të mundohet me dalu cila është e mirë dhe cila është e keqë, cila është vepër e ngritur e lartë, cila është vepër e ullët, pa cilat janë veprat e të shpëtuara, cilat janë cilësit e tyre, ose veprat e të humbërve e cilësit e tyre. Shto pra që ti vepraja të punë ose të stolisët zbukërohet me ato cilësi edhe të largohet pi të këqijave dhe pi cilësive tyre. Qysh më namësonë Allahu subhanahu wa taala në ajetin surën Maide që e lexuam më lart. Kulla yastawi al-khabithu wat-tayyib. Nuk barazohet e mira me të keqen, mos u mashtroni. Wala a'jabaka kathratu al-khabith, edhe nëse ty të habit shumësia të keqes. Fattakullaha ya ulul albab la'allakum tuflihun. Keni frikë Allahun o njerëz të mençur, ose oje që keni mendje, do të thotë intelekt shëndosh, mënyrë që të shpëtoni. Prandaj në fund e lutim Allahun subhanahu wa taala që gjithëve neve na bëj prej shpëtuarve, pra të na bëj prej atyre që do thotë meditojmë rreth shpëtimit, rreth cilësive të shpëtuarve dhe mundohemi që edhe ne të pajisemi me ato vepra të tyre ose të kryjmë veprat e tyre, edhe ne të jemi prej atyre që do thotë Allahu subhanahu wa taala është i kënaqur ndaj nesh, të pejtë shpëtuarve, prej atyre që kanë përmiso vetën e tyre. Pra lutim Allahun subhanahu wa taala që ta përmisoj fen tonë, e cila është mbrojtja dhe garancë për çështjen tonë, dhe ta përmirësoj dunjën tonë në cilën ne jetojmë. Pra lutim Allahun subhanahu wa taala të na përmirësoj dhe ahiretën tonë, ku do të ne do të kthehemi, dhe që jetën tonë ta bëj shtim për çdo mirësi, kurse vdekjen tonë ta bëj rahati për çdo të keqe. Dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që më fal prindërit tonë. Na fal neve dhe prindërit tonë dhe gjithë muslimanët, dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, gjallë dhe vdekur. Dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që shpirtin ton më ia dhon takvallahun devotshmërinë, edhe më pastru shpirtin ton, se vetëm Allahu subhanahu wa taala është ai i cili më smirti e merr në mbrojtje edhe pastron ose i pastron shpirtin ton. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.